Ky para kalim është i fundi në cilësin që kështë. Si komandanti përgjithshëm i FSK-s, Generali Raman Rama, drejtoj ceremoni në ditën e forcës që i kushtohet ushtrisë që ai udhëhoqi për 7 vjetë. Aty shoqëroi komandanten supreme të Republikës së Kosovës, Vjosa Osmanin. Kjo fundi nuk dihet nëse ka pasur informacione për zhvillimet e fundit në FSK, por ajo që dihet është se emri që u përfol se do ta zëvendësonte Ramën gjendej ulur shumë afër saj. Bëhet fjalë për General Major Bashkim Jasharin, i cili mëngjesin e së martës u emërua në krye të FSK-s. Ky emërim vije më njëherë pas paraqitjes së dorëheqjes prej këtij posti nga Generali Raman Rama, i cili drejton këtë institucion të sigurisë prej vitit 2015. Presidentja Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, njëherë është komandante supreme e forcave të sigurisë së Kosovës, ka emëruar General Major Bashkim Jasharin, komandant të ri të forcës së sigurisë së Kosovës, në përputhje me kompetencat kushtetuese. Emërimi është bërë siç parashihet në ligjin për FSK-n pas propozimit të Ministrit të Mbrojtjes dhe rekomandimit të Kryeministrit të Republikës së Kosovës. Pas kësaj ceremonie, në zyrën e Ministrisë së Mbrojtjes, komandantët i priti ministri këtij dikasteri. Armand Meha i premtoi mbështetje të plotë në detyrën e re komandantit Jashari, ndërsa Raman Ramën e falenderoi për punën e kontributin në etapa të ndryshme të Kosovës. Emërimi Bashkim Jashari, që vjen nga familja heroike Jashari, u prit mjaft mirë nga opinioni publik. Në mesin e tyre është edhe ish-kryetari Skënderaj, që është edhe djali gjagjaj të komandantit të ri të FSK-s. Bekim Jashari shkroi në rrjetin e tij social në Facebook se gjagjaj i tij, komandanti legjendar Adem Jashari, do të ishte krenar për të. Ah, si kur të ishte gjallë komandanti legjendar Adem Jashari. Të të shete duke u dhequr ushtrinë e shtetit tonë, për të cilën luftoi deri në rënien heroike të tij, bashkë me familjen dhe ushtarët e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Lidhje familjare me familjen Jashari ka edhe ish-komandanti FSK-s Raman Rama, i cili deri tek dorëheqja besohet të ketë ardhur pas presioneve për shkarkim. Deri tek një propozim i tillë besohet të ketë ardhur pas një mosmarrveshje mes tij e ministrit të Mbrojtjes Armand Mehaj mbi përdorimin e mjeteve ushtarake në veri të vendit. Sido që të jetë arsye largimit, e rëndësishme është se kushdo që të jetë në krye të FSK-s, ai do t'i prinë një ushtrie shumë moderne që do të jenë në shërbim të atdheut.